Shumë për dhuruar shumë, edhe diçka e vogël ndonjëherë për dikë që ka nevojë duket shumë e madhe. Jemi edhe tek pyetja e fundit, where the last question with Miss Philippines, please. Miss Philippines, come closer for the question of Miss Globe 2019. Hello everyone, I'm Alejandra, the Miss Globe 2019. I want to congratulate the girls to make it to the top 5 finalists of the Miss Globe 2021. Here's my question for you. Do you think beauty is a merit? And how can we enrich it with other values? I wish you all the best of lucks. I think that true beauty comes from within. Mendoj se bukuria e vërtet buron nga brenda. To be a Miss Globe is to be a beauty that inspires. Të jesh Miss Globe do të thotë të jesh një bukuri që inspiron dhe frymëzon të tjerët. What makes us beautiful is our smiles. It's what we do for our community. It's how we give back to others and it's how we carry ourselves through lives. Çfarë na bën të bukur është buzëqeshja jonë, forma se si ne ecim përpara në jetë, forma se si ndihmojmë të tjerët. I believe that everyone has beauty inside of them and I believe it is our duty to share it with the world and to give back and to truly inspire others. Thank you. Unë mendoj se të gjithë jemi të bukur për së brendshmi dhe është bukur që ta ndajmë bukurinë tonë me botën dhe të frymëzojmë edhe të tjerët. Thank you. Thank you, Miss Philippines.